Çështja e pronave është një nga më të mpretat në Shqipëri pasi për procesin e kthimit dhe kompensimit të tyre ka patur gjithmonë përpjekje për t'i dhënë zgjidhje, por këto përpjekje deri tani kanë dështuar. Kështu ka bërë të ditur në një intervistë për News 24, drejtoresha e përgjithshme e Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave Sonila Qato. Çështja e pronave ka qenë një nga problematikat më të thella të shoqërisë shqiptare, por edhe të shtetit shqiptar në vitet e fundit. Ndaj ka qenë një nga ato procese për të cilat ka pasur gjithmonë prirje për t'i dhënë një zgjidhje, por se duket zgjidhjet e dhëna deri tani kanë realizuar të tilla të cilat dëshmojnë një dështim të këtij procesi, përderisa sot në vitin 2015 jemi duke folur ende për një proces kthimi dhe kompensimi pronash. E pyetur rreth hartës gjeografike për kthimin dhe kompensimin e pronave, dhe për qarqet më problematik që ato bën të ditur se një nga qarqet më problematik është qarku i Vlorës. Në këtë zonë, problematikat janë shumë të mëdha në raport me vendimarrjet e realizuara në vitet e kaluara, ndërsa më shumë aplikime sipas saj ka patur në qarkun e Korçës. Dosjet të cilat kemi ende në shqyrtim sot pranë agjencisë janë të shpërndara në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Janë të ndara sipas qarqeve dhe më tej pastaj të zbërthyera në njësitë më të vogla administrative. Por dim që kemi shumë aplikime në qarkun e Korçës, ashtu sikurse kemi shumë aplikime në qarkun e Vlorës dhe kryesisht kjo është edhe zona më e nxehtë, kjo e fundit, aty ku kemi edhe problematika shumë të mëdha në raport me vendimarrjet e realizuara në vitet e kaluara gjatë procesit të kthimit dhe kompensimit të pronave në këtë qark, por edhe në raport me dokumentat e origjinave të pronës që subjektët na furnizojnë për të vërtetuar dhe për të dëshmuar se ata janë trashëgimtar të subjektëve shpronësuar në ato vite. Sipas kreut të këtij institucioni, çdo subjekt i interesuar nëpërmjet faqes zyrtare të Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave mund të konsultojë të gjitha vendimarrjet që janë marrë gjatë 21 viteve. Në regjistrin elektronik janë hedhur rreth 49.000 vendime të marra, që nga viti 1993 deri në vitin 2014, kur çdo qytetar mund të gjejë në regjistrat të dhënat e sakta në raport me vendimarrjen që është kryer për pronat që ata janë të interesuar. Data 5 janar është dhe data e fillimit të aplikimeve për çdo qytetar, i cili kërkon të aplikojë për të përfituar nga fondi 300 milion lek, që qeveria ka vendosur në dispozicion. Deri tani në sportelet e këtij institucioni kanë aplikuar rreth 900 persona, një aplikim i cili vazhdon deri në datën 5 shkurt.